Kryetari që marrë me 12-in, penal ka me fitu. A e fitu nuk ka gol. Sot e kemi për nder me pas kryeministrin Albin Kurti në komunën e Shtimes. Ne po vijmë prej dy aktiviteteve tjera që i kishim. Të rinjtë e të rejat në komunën tonë kanë qenë prioritet i këtyre 4 viteve. Ne po vijmë prej stadiumit, janë investuar aty afër 3 milion euro. Një herë vizituam një fabrikë që prodhon konstruksione metalike, shumë e suksesshme, dhe së fundmi, siç tha dhe kryetari, Dr. Qemal Aliu, ishim duke e vizituar stadiumin. Kemi 5 fishim të bursave për student, prej 24 bursa në 120 bursa. E ta ka koha që me 12 tetor, pa balotazh, duke ju falënderuar të tavolinë edhe një herë.